Rrugëtimi yt në Big Brother është ndërprej dy herë. Do me thonë edhe herën e parë, edhe herën e dytë fatkeqësisht. Nëse të kish ardhë mundësia prap herën e tretë, a kishe shku në marrë pjesë sërish në Big Brother? Tani është shumë vonë, po. Po, nuk po them direkt për tash, po mendoj vitin tjetër. O, jo qoftë larg. Nuk ishe marrë më pjesë në një reality show. Ja, po, jo se nuk do të isha shumë më i përgatitun, jo se nuk do të isha shumë më gati, po besoj të ca sfida, besoj të ca eksperienca. Shife, Big Brother i gjithë vazhdon jashta. Krejt bota është një Big Brother. Të njëjtat gjana, vese i vetmi ndryshim është se kur futem në përbanjë tani nuk shikoj sipër me pa ka kamer. Ose kur shaj, nuk kam frikë se po më thot dikush kujdes mikrofonin ose se më vjen një zarf i zi. Ama bota Big Brother është. Krejt jeta është Big Brother. Big Brother janë një mikrokozmo, një miniaturë e botës. Kështu që, do më thënë, eksperienca ime nga Big Brother i vazhdon jashtë. Unë qato mësimet që i kam marrë nga Big Brother i aplikoj në jetën e përditshme tani jashtë. Se